Në Maqedoninë Veriore, Prilepi është konsideruar gjithmonë si një ndër qytetet ku nacionalizmi ekstrem anti-shqiptar ka patur bërthamën e tij. Historia e kësaj urrëtie i ka fillesat hershëm, por kulmoi në vitin 2001, kur shumë biznese, dyqane, shtëpi e deri objekte kulti u shkatruan apo edhe u dogjën plotësisht nga themelet. Madje edhe ndeshjet e futbollit kundër kombëtareve shqiptare, Federata Maqedone jo pak herë ka vendosur të zhvillohen në Prilep, ku nuk kanë munguar thirrjet raciste dhe fyerjet ndaj simboleve kombëtare shqiptare. Kjo i ka dhënë Prilepit frymën e një qyteti ku shqiptarët e kanë të vështirë në mos të pamundur të jetojnë. Ndaj sot këtu, të tillë mund të gjesh ndoshta sa gishtat e njërës dorë. Por historia nuk ka qenë gjithmonë e tillë. Dikur në Prilep jetonin shumë shqiptarë. Ka dokumenta, të dhëna, madje edhe fotografi që e dëshmojnë të fakt. Po atëherë, çfarë ndodhi me ta? Ku u zhdukën shqiptarët e Prilepit? Cili ishte fati i tyre dhe a ka ende gjurmë të kësaj historie vërtet tragjike? Si shumë qytete të tjera në Maqedoninë e Veriut, edhe sheshet kryesore të Prilepit janë të tejmbushura me shtatore e buste të ndryshme. Nëse nuk e njeh historinë, e ke të vështirë të kuptosh diçka. Madje mund të ngatrohesh keqazi. Kjo sepse në sheshin kryesor ngrihet ky monument disa metra i lartë, që i përket mbretit serb të shekullit 14, Marko Krajlevic. Vetëm disa dhjetra metra më tej, bie në sy shtatorja e Aleksandrit të Madh të Maqedonisë. Në ndërkohë që mes morisë së busteve që rrethojnë Prilepin, nuk mungojnë të tillë të figurave bullgare. Kjo është paraqitja e parë e një qyteti që në këtë pikë tregon një identitet të trazuar dhe as pak të qartë. Në fakt, Prilepi që në kohë të lashta jetoje nga një fis i lirë, pajonët, më pas nga arbërorët e më tej nga shqiptarët. Ky është zinxhiri historik i kësaj zone, pjesë e rajonit të Pelagonisë në Maqedoninë Veriore. Një zinxhir që më pas në mënyrë të imponuar është këputur, madje edhe ndryshuar. Duke qenë Prilepi në qendër të territorës sot të Maqedonisë, ku ka qenë edhe një trajaktore ku janë ngërshetuar projektet e mëdha, Serbia e Madhe, Greqia e Madhe dhe Bullgaria e Madhe, dhe Prilepi vazhdimisht ka qenë nën trysnin dhe presionin për shkomtarizim. Prezenca e shqiptarëve, për e të parë, përmendet në përmjet, si të them, dokumenteve osmane, por me elemente krishtere, që përputhen pra me emrat shqiptare. Për shembull, ju do të gjeni Gon Arnaut, Gerk, Gerk Arbanasus Arnaut, Gon, që nuk e kanë gjën, pra Gjon, Gjerq, edhe emrat të tjera. Pra, kemi për një prezencë krishtere të madhe të shqiptareve në këtë rajon. Dhe jo rastisht në Prilep dhe gjeti ju, unë dhe që në fillim të e argumentova se është treva më e pasë dhe më argumentuar e trashëgimisë iliro arbëror shqiptare, të cilët e kanë thënë të tjerët, bile edhe sërbët, arkeologët sërbët, të cilët gjatë viteve 60-ta në botimet e tyre shkencore kanë zjerë në sipërfaqe se çka po hulumtohet po del trashëgimia ilire. Vlen të përmendet se struktura e popullatës me kohë ka ndryshuar ose ndryshon. Sidomos me presionet të mëdha, ose me shpërngullje të mëdha. Kjo
Kjo betejë e arbërorëve për të ruajtur identitetin ka nisur shumë herët. Vetë folklori slav ruan si trashëgimi të tij një betejë të fortë mes Marko Krajlevicit, pushtuesit të kësaj qendre në shekullin e 14 dhe një shqiptari të quajtur Musa Arbanasi. Veshti edhe Gjëmo Bërgjanini, Korun Kazexhia dhe Leka Kapedani janë prijësit e tjerë arbëror që nga folklori slav konsiderojnë e keqja dhe penguesit e të parit të tyre, mbretit serb Marko. Nëse ty të ka lindur Krajlica, në çardhake dy shek të but, me roba mëndafshi të ka mbështjell, e me fijari të ka shtrënguar, e të ka ushqyer me mjalt të sheqer. Mua më ka lindur shqiptarka e rrept, me zdhen shati në një rast të ftohtë, me një dredhës të zezë më ka mbështjell, me fije manaferash më ka shtrënguar, me qull të shëre më ka ushqyer, dhe më ka bërë kushe disa herë që askujt rrugën mos t'i lëshoj. Radhët e kësaj këngë të vjetër u botuan për herë të parë në vitin 1815 nga filologu dhe gjuhëtari serb Vuk Karadzhic. Sipas profesorit të ndjerë, historianit Kristof Rashri, kjo këngë simbolizon konfliktin e fort mes feudalve serb dhe një familje shumë të madhe dhe të njohur arbërore, muzakajt. Babai Marko Krajlevicit, që sot ka shtatoren në mes të Prilepit, jo vetëm u shpartallua nga Andrea Muzaka, por edhe u zuro prej tij. Por kjo vepër e realizuar në 1900-ën nga piktori lindur në Beograd, Vladislav Titelba, paraqet një imazh krejtësisht të deformuar të kësaj historie. Në njërin krah ndalohet mbreti serb Marko dhe Balti Musa Arbanasi, i cili paraqitet me një veshje osmane. Në fakt, dokumenta tregojnë të kundërtën. Ishte Krajli Marko, ai që u bë vasali për ulur i osmanëve dhe u përpoq në çdo rast të rrëmbente zotrimet e muzakajve. Sot në këtë qytet mburren me një vasal, ruajnë kështjellën e tij, në ndërkohë që fshihet gjithçka lidhet me trashëgiminë ilire e më pas ato arbërore. Ka shumë lokalitete arkeologjike të cilët janë paprekura. Po aty ku është prek, është Bastajes, është bë interpretim i qëllimshëm për t'i përshtatur një politike shtetërore e cila dëshiron të argumenton se ata kanë qenë ata bartësit e periudave historike. E gjithë historia e kësaj zone, si shumë të tjerave, do të ndiqej hapasapi nga skemat të tilla, që synonin zhdukje në gjithçkaje që lidhej me shqiptarët dhe deformimin e identitetit të tyre. Dokumentet që i kemi, për shembull në vitin 1900, ju keni dikun të 16 xhami në qytetin e Prilepit, ku janë edhe një prej tyre emërtohet si xhamia e shqiptarëve dhe mëhalla e shqiptarëve në vetë qytetin. Tani, duke ditur se në atë kohë qytetarët nuk kanë ditë të bëjnë dallimin mes kombësis edhe fes, zakonisht të paraqitesh si turk, do në të thot edhe si musliman. Pra, nuk ka luajtur rol. Dhe prandaj numri duhet tjetë shumë më i madh i shqiptarëve atje. Natërisht një pjesë e madhe e popullatës u shpërngule në drejtim të Shqipërisë mesme dhe u vendosën deri në 1915 për të larguar, do më thëmë, për të shpëtuar më të keqës. Ato që ngele në pësuan. Në këtë kohë, pra një numër i madh i fshatrave, për shembull edhe të Prilepës, për shembull do të pësojnë masakra të tmerrshme. Kjo është mëhalla e Arnautëve. Kështu një e kjo lagje ku jetonin masivisht shqiptarët që në kohën e pushtimit nga Perandoria Osmane, por kështu njihet edhe sot, ka vetëm një ndryshim rrënjësor. Këtu në këtë lagje, ku dikur jetonin kaq shumë shqiptar, nuk ka më asnjë familje të tillë. Ka mbetur vetëm emri, si dëshmi tragjike e historisë të tyre. Largimi i shqiptarëve nga Prilepi është ndarë në disa periudha. Ai nisi në fundin e shekullit të 18 dhe vazhdoj në mënyrë të pandërprerë për një kohë të gjatë. Një ndër largimet më masive
ndodhi pas vitit 1912, e po kështu në 1913. Shqiptarët e këtyre anëve ju bashkuan kryengritjes që nisi në Dibër, e më pas u përhap në shumë zona të tjera, duke e kërkuar bashkimin me Shqiprinë. Në krye qëndronin Hasan Prishtina, Elezi Sufi, Bajram Curri, Isa Buletini, Mehmet Pashdërralla e të tjerë. Shtypja e saj në tetorin e vitit 1913 u pasua nga masakra të frikshme, mes të cilave shumë fshatra të Prilepit u dogjën plotësisht, ndërsa banorët u masakruan ose u detyruan të largohen masivisht. Gjithsesi, me deportimin e ushtrisë sërbe në këto treva në pjesën e dytë të tetorit të vitit 1912, ku ushtria sërbe shkatron të gjithçka që kishte elementit shqiptar dhe u vran me mira vetë në këtë periudhë kohore, ku e zvogloi numrin e popullsisë shqiptare në këto treva. Desova dy herë djegur, dhe më thonë, 1670, Presila, pastaj Brajlova, dhe shumë fshatra dhe tjerë të cilët do të masakrohen, sidomos nga krye krimineli Tërbiq. Pas kësaj, ndodh ajo shpërngulja e parë më tragjike, kur po shpërngullet, po thuaj, i tërë qyteti, një numër shumë të madh për në Turqi, dhe një numër shumë të madh në përfshatra, apo edhe në Shqipëri, si pas të dhënave që i kemi, një numër të madh të tyre janë vendosur në Elbasan, në qytetin Elbasanit, në fush mbret, kanë disa familje. Spastrimi nga shqiptarët në këto zona vijoi pas krijimit të mbretërisë serbo-kroato-slovene në 1918, por nuk përfundoi këtu. Shpërngulja u disafishua dy dekada më pas, në 1938, me marrëveshjen turko-jugoslave, ku shqiptarët musliman nga shumë zona, përfshirë edhe Prilepin, të konsideruar si turq, u dërguan në Turqi. E njëjta marrëveshje u përsërit edhe në vitet 50, duke boshatisur në këtë mënyrë zona të tëra nga banorët e tyre autokton, shqiptarët. Fati i tyre ishte paracaktuar, një pjesë duhet të largoheshin, të tjerë të pësonin një asimilim të plot. Une sa e di do të të ishte mjaftë vështirë me qenë shqiptar, bila ato nuk në anikni në si shqiptar, në kundërshtoni, thoshin juve nuk jeni shqiptar, por jeni turq. Ka për atë vetën, se cili musliman shka është, mundet vetëm turk tjetë, se shqiptar nuk mundet të jetë, edhe kështë ndikua edhe vetë populata jonë këtu më pleshtë, thoshin se jemi turq, a na flisnim shqip. Shqip flisnim. Jo vetëm që s'kan pasur shkolla në gjuhën shqipe, por ka, nga më të ndryshmet, duke bërë presion, duke burgosur, duke arrestuar, dhe duke u bërë leksira për ato të cilat vendosin për të shpërngullur në drejtim të Turqisë. Disa vepra bulgare, po edhe sërbe, do ta përmend për shembull Eni Çerevin, Haxhi Vasiljevicin, historian serb, Shaldevin e të tjerë, në të shumëtën e rasteve japin të dhëna mjaft interesante për shqiptarët. Bile, ky Eni Çerevi me një vend thot, i kam cekur në liber, thot, sa po vinë, thot, shqiptarët musliman në qytetin e Prilepit, thot, shëndrohen në Turq, ashtu si që në shëndruar, thot, edhe shqiptarët ortodoks në Grek dhe në Vleh. Pra një pjesë e madhe e shqiptarëve u larguan drejt Turqisë, por jo të gjithë. Këtu, sipas të dhënave, mbetën shumica dërmuese shqiptar ortodoks. Por edhe për ata asgjë nuk ishte e thjeshtë. Fati i tyre ishte i paracaktuar, sepse në Prilep, sipas planit të autoriteteve, nuk duhet të mbeteshin më shqiptar. Politikat asimiluese ndaj shqiptarëve të besimit ortodoks kishin nisur herët. Edhe vetë piktura që tregon përballjen mes mbretit serb Marko dhe Musa Arbanasit synonte të përforconte këtë ndarje, duke e paraqitur luftëtarin arbëror me veshje osmane. Shqiptarët musliman identifikoheshin masivisht në dokumenta nga autoritetet si turq,
ndërsa ata ortodoks ende pa u krijuar identiteti i ri maqedon, si grek apo bulgar. Secili okupues që ka deportuar aty ka implementuar edhe projektet për shfarrosjen e elementit shqiptar. Një ndër elementet kyçe në shekullin 19 ka qenë nëpërmjet egzarkisë bullgare ose kishës bullgare, e cila me një marrëveshje të posaçme me Perandorinë Osmane, gjithë ortodoksët që ishin në këto treva quheshin bullgar. Një ofu në familje në Prilep, të cilët e kanë mbiemrin Matrakoski. Do me thanë që vjen nga mbiemri Matraku. Ose po të njëtën Shjakoski ka familje, në fshatra tani ka Krivogashtani, do me thanë komunën e Prilepit bjen në mes të Prilepit dhe Krushevës. Atje, do me thanë, ka Shjakoski, mbiemri Shjaku. Po ashtu, unë e kisha një kolege Jagurinoska, e kishte mbiemrin Jagurinoska, si pas asaj Jagurinë përmendet edhe në veprat e Jeronim Deradës, edhe shumë tjera mbiemra, do të të tash nuk kujtohen, dhe me thanë, e kanë gjenezën shqiptare. Mirë po, ndoshta thash, ka bërë ajo asimilimi i shqiptarve, do me thanë, martesat, edhe janë asimilu shumë shqiptar ortodoksë. Në rrugicat e vjetra të Prilepit, nuk gjen as gjë shqiptare, as një tabel të tillë. Nuk dëgjon Shqip, dhe si shton ata që e njojnë këtë vend, ka patur raste kur shqiptarët janë kërcënuar, apo dhunuar, e mëtej, edhe përzën nga restorante të ndryshme. Një rast i tillë që bëri shumë bujë në media, ndodhi vetëm pak vite më parë, kur futbolisti i Kombëtares Maqedone, me origjinë shqiptare, Esgjan Alioski, u dëbua nga një prej restoranteve në këtë qytet. Faji vetëm i tij ishte sepse së bashku me familjen po fliste në gjuhën shqipe. Unë i përkas gjeneratës më të re, por duke i dërgjuar gjyshrit tonë që deri në vitin 1950, qyteti Prilepit ka qenë një qytet ku ka qenë baza e shqiptarëve. Mirë po, pas marrëveshjes të Turqisë me ish Jugosllavinë, ajo marrëveshje e boni edhe të vetën. Shumë familje shqiptare u shpërgullën për në Turqi dhe si që shihni, qyteti Prilepit mbeti jetim. Pavarësisht premtimit fillestar, për të dhënë një intervist, një prej familjeve shqiptare ortodokse, që sot deklarohen Maqedonë në Prilep, ndryshon qëndrim. Presioni natyrshëm është shumë i madh dhe mbështetja e vogël. Grupet ekstremiste këtu janë ende shumë aktive, ndaj askush nuk guxon të flasë. Megjithatë, sipas të dhënave tona, ka një vend ku gjurmët e ortodoksëve të vjetër shqiptar të këtyre zonave mund sërish të identifikohen në formë të prekshme. Do të thojmë rreth 25 km nga Prilepi, drejt manastirit të Xhërcës. Çuditërisht, vetëm pak minuta nga manastiri, në një nga kthesat që i paraprin, na pret një postoblok i panatyrshëm i policisë maqedone. Përshëndetje. Përshëndetje, ama. From Albania, you? Yes. Journalist, someone of yours? Me. You are? Okay. Yes. Where you go? Because we have information that you will be here. In the church. In the church? Yes. Then? What? You will go just in the church or? Just in the church. Just in the church? Yes. In other place you don't go? Prilep. I come. Okay. Your documents if you have, please. Your identity card. Yes, or... yes. Any problem? No, haven't problem, but because you are from Albania and you are a journalist, we have information that you will be here in... Autoritetet pas i bëjnë verifikimet përkatëse, na lejojnë të vazhdojmë rrugën drejt manastirit, por duke u shoqëruar drejti dhe gjatë punës sonë.
e vështirë të kuptohet arsyeja e këtij ndalimi. Megjithatë, ne do të vazhdojmë kërkimin. Në këtë manastir jo larkë qytetit të Prilepit, ruhet një trashëgimie vyrë shqiptare. Këtu, kalën gjurmët e tij edhe piktori i madh, Onufri. Mes shumë vendeve ku ai ishte ndalur, ka qëndruar edhe këtu, për të pikturuar afreskët e këtij manastiri, sepse përreth, sigurisht, banonte një numër i madh i arbërorve të besimit ortodoks. Arbëror që sot janë asimiluar masivisht, sepse në të gjithë zonat e Prilepit është e pamundur të gjesh sot shqiptar të besimit ortodoks. Ata janë asimiluar. Në manastir nuk lejohen filmimet me kamera, pa një leje të posaçme. Megjithatë na thonë se mund të përdorim celularin. Veprat e Onufrit ndodhen në brëndësi të tij. Was painting in the Balkans. Very famous. Yes, yes, I know. And he was called by the adult of this monastery to paint. Yes, but it's not necessary. Albania. Yes, it's from Albania. This lady suppose it's from Albania because there is a Benash Museum. And he was famous in the Balkans. That's why he painted here. Because they... Oh yeah, nuk ka shqiptar që do të studentë në të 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 Asi shas shqiptar në nëmë? Asi? Ope. Slavjanski, in Slavic language. Yes. Here. Here in Greek. Here in Slavic. Because it was the Slavic people who lived here. In that time. Po në kjo është manastir me i madhi zonës? Ura, manastir. Me i madhi zonës, po temi? Me i madhi. Me kërë jemi vëzdeko, me i manastir vëzdeko. Ha, da? It's from the 9th century, down in the rocks, in the 9th century. And the church is from the 14th century. 14th. The frescoes there are 14th century. In the 16th, they repaint again. In the 16th, and they called Onufri. In that time, in the Ottoman period, Onufri was the most quality painter. Yes. Po mirë, Prilep ka patur shqiptarë. Po Prilep? Ne. E, gani i malu, njështë. Por diçka duket vërtet kontradiktore. Kleriku thot se ky vend i shenjtë është përdorur gjithmonë nga slavët, vetëm nga ta. Në fakt, sipas të dhënave dokumentare, që paraqiten në çdo faqe prezantuese të këtij manastiri, thuhet se fillesat e tij të para i përkasin shekullit të 4 e të 5. Pra, disa shekuj se të nisnin dyndje slave. Madje edhe vetë klerikët në këtë manastir kanë vendosur në hyrje një pitus gjigant që ka dal nga nën toka e këti vendi. E po kështu, në muret rrethues janë përdor gur të vendbanimit më të lasht, para slav. And we have basilica, on the opposite side, basilica from the 15th century.
Në dritën e këtyre fakteve, autoritetet kishtare theksojnë se këtu ngrihej dikur një vend banim romak dhe një bazilik paleokristiane, që sipas tyre përdorej vetëm prej romakëve. Një formë kjo për të mos identifikuar asnjë gjurmë të ilirëve. Por edhe kjo tezë ka themelet në rër. Romakët u larguan nga Trojet Ilire në shekullin e 5, kohë kur vendin e tyre e zuri Perandoria Bizantine, trendër krerët më të rëndësishëm të së cilës në këtë periudh ishin Anastasi i parë nga Durrësi i Lashtë, pasuesi i tij Justiniani i parë nga Dardania dhe më pas i famshmi Justiniani i parë. Të gjitha këto zhvillime ndodhnin jo vetëm kur dyndjet slave nuk ishin nisur ende, por edhe pas vendosjes së tyre do të duheshin edhe thuajse 400 vjet, deri në shekullin e 9, kur slavët pranuan zyrtarisht krishterimin. Pra nga kush përdorej vërtet ky vend i shenjtë për shekuj me radhë, është rrjedh logjike të dalësh në përfundimin se bazilika paleokristiane përdorej nga popullsia autoktone ilire. Gjithçka mundesh në Maqedoni, por gërmime arkeologjike shqiptarët nuk kanë të drejtë, për shkak se në institucionet kulturore, të trashëgimisë kulturore, o shtrembrohen, o jepet një orientim tjetër gjithë atyre gjetjeve historike. Statusi i privilegjuar i Monastirit të Xerxes përmendet në epokën e vitit 1455. Në mesin e shekullit të 16, një pjesë e kishës së Xerxes u dekorua me piktura nga Elbasana Sionufri, një nga artistat më të famshëm të periudhës. Të krishterët përbënin 1/4 e pronarëve në Prilep. Kur Henri Pouqueville, vllai i konsullit të famshëm të Janinës, François Pouqueville, vizitoi Prilepin në 1807. Në qytet kishte 1000 musliman dhe 1100 jo musliman. Shumë fshatra ku dikur jetonin shqiptarët sot janë të boshta prej tyre. Kthehemi, është e vështirë të gjesh të tillë që të tregojnë atë që ka ndodhur. Në këto zona, shumë gjëra janë fshirë plotësisht, është mbjell frika, dhe bashkë me të, edhe deformimi i imponuar i të gjithë historisë. Pas, kanë betur shumë gërmada, kanë betur shumë gjurmë, shumë kujtime, por pjesa tjetër është fshirë plotësisht. Ajo që kuptohet nga dokumentat, të dhëna dhe rrëfimet e lëna pas nga autorë të ndryshëm, është se duke kaluar përmes shumë pushtuesve, banorët shqiptar të Prilepit, në mas dërmuese ata të krishterë, janë detyruar në vazhdimsi të ndryshojnë identitetin e tyre. Falë strukturës së popullsisë dhe të dhënave që na japin autorët e huaj, që nuk kanë mbajnë asnjë anë gjatë historisë, aty i nxjerrin shqiptar që kanë qenë më shumë se të tjerët. Emrat e fshatrave masivisht në këto zona janë vendosur nga slavët dhe ortodoksët shqiptarë të këtyre anëve, që kaq shumë përmenden në dokumenta, nisën të treten. Përvesimi i historisë në këto treva është i jashtëzakonshëm. Detaje rrënqese për Prilepin vijnë përmes një shkrimi të një gazete bullgare në vitin 1938, kur qyteti ishte nën pushtimin e tyre. Përmes radhëve kuptohet fati i dhimbshëm që kanë patur banorët e këtushëm, të cilët për shkak të dhunës e masakrave për të mbijetuar janë detyruar gjithmonë të përshtaten. Mira e mira u larguan drejt Turqisë, të tjerë duhet të mohonin identitetin. Herë ishin serb, maqedon, bullgar, madje edhe grek, e gjithçka tjetër u detyrohej për të qëndruar të gjallë në shtëpitë e tyre. Elementi krishter vlla dhe shqiptar është shkrirë në ndikimin e konservatorëve bullgar, dhe në këtë mënyrë nuk ka ndryshuar asgjë në qytet. Gjithçka është bullgare. Gjithkohë ndjehet koloriti bullgar. Në qytet ka 2412 banorë shqiptar, me fe janë muhamedan. Te shqiptarët ka edhe nga të dy kategoritë. Nga shqiptarët ortodoks, një pjesë është bullgarizuar, kurse të tjerët janë greqizuar. Gjatë periudhës së luftës së dytë botërore ishte kulminimi i asimilimit të shqiptarëve në Prilep dhe regionin e saj, për shkak se pushteti bullgar i asaj kohe përdori masa represive të dhunës, duke heqë edhe elementin kryesor identitar
plisat nga koka e shqiptarve dhe duke u vendosur fesat apo kapelat të identitetit bulgar dhe duke ja ushtuar edhe prapashtesat e mbiemrave të tyre ov, që edhe sa dhe kësaj dite i mbajnë shumica e popullatës të atij regioni. Golgota e shqiptarve nuk përfundoi me pushtuesin bulgar. Më njëherë pas luftës së dytë botërore, në Maqedoni u krijua Maqedonia e re, e cila filloi edhe ajo si pushtuesit e më pashëm të implementon asimilimin e shqiptarve të këtij regioni, të pastër shqiptar me një kulturë, me një traditë. Janë të shumtë rrugtarët, studiuesi dhe ulumtuesit që kanë kaluar nga qyteti i Prilepit në periudha të ndryshme. Por shumica e kanë patur të pamundur të identifikojnë qartësisht numrin e banorëve dhe etninë e tyre. Kjo sepse ndarja fetare ka qenë fortë. Sot shqiptar kthehemi që deklarohen të tillë do të gjesh në komunën Dollnen, që dikur ka qenë pjesë e qytetit të Prilepit, por që prej 24 vitesh është ndarë zyrtarisht prej tij. Deri në vitin 1996 komuna Dollnen ka qenë pjesë e Prilepit. Nga ky vit e mtej, është krijuar një komunë re me mbi 30 fshatra ku shqiptarët përbëjnë rreth 35% të popullsisë. Pjesa tjetër janë maqedon, turq edhe bosnjak. Por pavarësisht se kjo komunë drejtohet nga shqiptarët, edhe këtu çuditërat nuk mungojnë. Në fakt, janë tregues i fatit të dhimbshëm që kanë patur shqiptarët në të gjithë zonën e Prilepit. Kjo është një komunë multikulturore. Këtu pothuaj në mënyrë të barabartë jetojnë bosnjak, torbesh ose si ti quhen musliman që flasin gjuhën maqedonase dhe maqedonas. Pra janë katër, mund të themi, etnitete të cilët jetojnë. Shqiptarët thash fal rinisë e cila ka ngelur në fshatrat ka një rritje të natalitetit dhe rritje të popullatës këtu. Në fshatin Cernilisht, të jetuar nga shqiptarët, një shkollë 4 vjeçare është hapur në vitin 1946 në emrin e Ismail Qemalit, por në 1963-in emri u hoq dhe në vend të tij u vendos Petre Gligorovski. Vetëm në 2010-ën shqiptarët arritën të rikthejnë emrin e vjetër, edhe pse kundështimet ishin të forta. Madje familjet e nxënësve maqedon refuzuan të ndiqnin mësimet në këtë shkollë. Tashmë, disa të tilla janë hapur në fshatrat e Dollnenit, përfshirë edhe një të mesme në fshatin Zhitoshe. Po, ka pasur, më vështirë ka qenë më vështirë të tregohesh, për shembull, nëse në qytet ka ndodhur raste që diktojnë se është shqiptar, e kanë sulmuar verbalisht, e kanë sulmuar kështu, mendoj shtypje psiqike, po edhe fizike ka pasur. Shpeshherë me dorën zemër, neve në qytet, nuk kemi treguar se jemi shqiptar, kemi folë maqedonisht vetëm për të mbrojtur. Sigurisht gjërat në këto fshatra janë disi më të lehta, kjo sepse në disa prej tyre është përqendruar një numër i madh shqiptarësh. Megjithatë, edhe në Dollnen nuk mungojnë rastet që tregojnë dhimbshëm asimilimin. Nëse shqiptarët e sotëm në këtë komunë, dikur pjesë e Prilepit, janë mes 30 dhe 35%, zyrtarisht, diku 20% të tjerë deklarohen bosnjak. Në fakt, janë të gjithë ardhur nga Sanxhaku i Pazarit të Ri. Madje mes tyre, mbi 60 familje mbajnë mbi emrin Shkreli. E këto nuk janë rastet e vetme që tregojnë qartë asimilimin në rrethinat e Prilepit. Dhe tap një shembul konkret. Është një fshat në periferi të Prilepit, quhet Konjare. Dërsa Pala Maqedone, sot e kësaj dit atë qytet e identifikojnë si atë fshat, më falj, e identifikojnë si fshat që dikur ka qenë i banuar me Turqeli, gjë që nuk është e vërtet. Ai fshat, fshati Konjare, ka qenë i banuar 100% me shqiptarë, për shkak se stërgjyshja ime
është e lindur dhe ka jetuar në atë fshat dhe është martuar në fshatin Zhytoshe. Derisa ajo ka qenë gjallë, asë një fjallë ajo nga goja e vetë nuk i ka folë në gjuhën turqe. Që do thotë, ka qenë të gjithë shqiptarë, mirë po rrethanat, sistemi e ka bërë të vetën që ato pa vullnetin e tyre të deklarohen komësi tjetër si turqë. Dikur në fshatin Konjare, banorët pavarësisht se flisnin Shqip e ishin të tillë, deklaroheshin e identifikoheshin në dokumenta si turqë. Po sot? Ky fshat sot është i banuar 100% me Maqedon. Pra njërë turqë, njërë Maqedon? Tash do t'i këthejemi në tri, do përmë shtëpia në qërë dhe do t'am këthejmë ati këti të ka taku. Problemi si pas meje është integrimi i shqiptareve në qytet. Pra, pse nuk ndodh kjo? Pra, ne kemi këtu një numër shumë të madh të rinjve që shkojnë të jetojnë në Tetov apo në Shkup, por jo në Prilep, që është më natyrore dhe më afërt. Po ashtu, si pas meje, është bë edhe një lëshim rreth hapjes së shkollës së mesme. Unë mendoj se shkolla e mesme duhet të hapej në nga qytetit të cilit natyrshëm i përkisnin, shqiptarët janë fshirë. Jo vetëm duket e pamendueshme hapja e një shkolle të mesme në Prilep, por qoftë edhe jetesa e thjeshtë për shqiptarët në qytet është në kufit të pamundurës. Kjo sepse nacionalizmi ekstrem këtu është kultivuar fort dhe mbi të gjitha, baza e tij ka qenë urrejtja ndaj shqiptarëve, banorëve autokton të këtyre zonave. Në vitin 2001 këto lagje ishin të mbushura me biznese shqiptare. Të gjitha u shkatruan apo u dogjën, duke detyruar pronarët e tyre të braktisin gjithçka. Sot nuk ka më asnjë të tillë dhe të gjitha këto rrugë, këto biznese, përfshirë edhe ato të shqiptarëve, administrohen vetëm nga maqedonët. Të gjithë komunitetet jo maqedone, me përqendrim të veçantë tek ata pak shqiptarë që i kishin mbijetuar valve të shpërnguljeve masive në qytet, u vunë në shënjestrën e ekstremistëve. Kafeteri, dyqane e biznese të ndryshme që u përkisnin, nuk u hapën më. Këto konsiderohen gjurmët e fundit të shqiptarëve në Prilep. Po normal që se ka pasur, mi po përsëri them, lufta e bëni të vetën dhe pala tjetër në mënyrë shumë barbare i dëmtoj dhe i doqë të gjitha ato pasuri që shqiptarët e kanë fituar me gjerës. Edhe në Prilep, ato pak që ishin prona private të shqiptarëve, të muslimanëve, të boshnjakëve, u dogjën. Mirë po në përfshatra këtu, në fshatra të mëdhesh, që Cernilisht, Zhytoshe, Debresh, Lazhan, u mobilizuan për të mbrojtur, për vetë mbrojme. Ja, dhe ata shqiptarë që jetonin u shpërngulën prej atje, kishte disa familje, mos i përmend tani, por ajo edhe më tepër e vështirësoj situatën që atje të jetohet. Pas konfliktit, jeta është normalizuar, por numri është shumë i vogël. Ka një pjesë përkohësisht pra që punojnë në administrat, në polici, apo nuk e di në ndonjë punë tjetër, por ato kthehen në fshat. Por shkak se gjithë mekanizmat represive nga shekulli 19 edhe deri ditët e sotme aty nuk kanë dalur dhe aty ekziston, aty e heton çdo presion të cilin e kanë bërë çdo pushtues, por edhe sistemi i tanishëm e bën të njëjtin presion në mënyrë vazhdueshme. Dhe tjeshë shqiptar në Prilep është shumë vështirë. Teksa po kryen filmimet e fundit në qytetin e Prilepit, për të realizuar këtë dokumentar, sërishmi shfaqet policia. Një tjetër patrull, qartësisht e njoftuar, nis një kontroll të imtësishëm, jo vetëm të dokumentave, por edhe të makinës sonë. Pavarësisht se kërkojmë sqarime, të tilla nuk kemi, të paktën deri në mbërritjen e një tjetër oficeri policie, i cili është shqiptar. Why did you come here? What? Why did you come here? We are journalists. We are journalists. Otvori. Open. Open the back.
Piki, da do të falë, orete, jeni orete. Shqiptar? Po, të një, duhet të këtoj arsimit e ndalimin, dhe të parë. Qa keni fotografu, të mam? Ne si që më duke fotografuar arsimit e objektet në cizve qanë, po fotografuim bustet, sheshen dhe kaqë. Nuk kemi fotografu me një objekt në cizve qanë që më duke jojt e së këtë. Pra ndaj nuk këtoj do të arsimit e ndalimin, të një. Pa mam, ne vetëm e bëjmë kontrol. Ne nuk i trajtojmë morvin shtetas Maqedonas. Në Shqipëri ti kontrollojmë çantat dhe ti përdorim dhe ti kthejmë sigurisht janë terroristë. Aha. Neve u deklaruam dhe zotërisi thamë që jemi gazetar. Aha. Po kalonin, po vinim nga Shkupi, kaluam këtu, po ikim për Shqipëri. Tamam. Dhe është që të sot tani po fat të keni, keni kontroll bën në ekina këtu. Ju si bën atë Shqipëri, nuk e dim neve, ama je lajmëru me i bu kontroll kësaj vozil, kësaj kërë. Po pësikën të janë arsyrë për t'i bërë kësaj makinë? Se bëm kontrol së të këtoj. Në përën. Mund të vazhdojmë? Da vazhdojmë, jofëm. Trajt pak. Thank you. Trajt pak. Ka të nga ushtë, të këtëm stalisa, ato matë mëdhej. Fajt? Matë mëdhej, që ka e në beqinë, ato do të vebrojnë edhe. Po pëse, qëfar? Po pojdi me trenë. Si të ma thuj që ashtu punojnë më dhe neve. Pas rreth 60 minutash, lejohemi sërish të vazhdojmë. Pa u qartësuar për arsyet e vërteta të këtij ndalimi, që tregon frymën e nderë dhe shumë problematike që mbizotron në këtë vend. Para mendoni sikur në Shqipëri, policia shqiptare të ndalojë çdo qytetar të ardhur nga diku tjetër që po filmon apo fotografon qetësisht në rrugët e qytetit. Jo vetëm në Shqipëri, por askund tjetër në vendet perëndimore, diçka e tillë nuk ndodh. Në vendet që s'kan asgjë për të fshehur, që gjithçka e mbështesin tek bashkëtesa e fryma europiane, aksionet të tila janë të pamendueshme. Sot Prilepi ka mbi 70.000 banor, nga të cilët ndoshta vetëm një grusht, në mos edhe më pak, janë shqiptar të deklaruar si të tilë. Pavarësisht kohës, asgjë nuk ka ndryshuar, dhe për ta, ky qytet mbetet i ndaluar. Aq i madh dhe i deformuar është ekstremizmi nacional që kultivohet në këtë vend, sa pak më parë, një profesor Maqedonas propozoj zyrtarisht që në Prilep të vendosej një shtatore e re, kushtuar herojt si pas ti Maqedonas, Gjergj Kastrioti, Skënderbeut. Një qëndrim ky që undoq edhe nga një ish deputet, që bëri të njëjtin propozim. Pa dyshim, ky është treguesi më i qartë i një fryme ekstremiste që rritet e kultivohet me mbështetjen e fortë të politikës. Ndoshta dikush duhet të tregoj se identiteti nuk blihet në tregje, po kërkon një histori nga pas, një histori të vërtet, që nuk ngjizet me urrejtje, me deformime dhe as me buste figurash që nuk të përkasin. Sa do ta shuash, ta fshish, të përpiqesh ta zhdukësh historinë, gjurmët dalin sërish në sipërfaqe. Prilepi sot është një vatër e nacionalizmit ekstrem Maqedon, por dikur nuk ka qenë kështu. Këtu jetonin shumë e shumë shqiptarë. Këtë tregojnë dëshmit, faktet, dokumentat e fotografit e shumëta. E historia sigurisht bëhet vetëm me to, me asgjë tjetër. Për gjurmë shqiptare nga Prilepi, Marin Nevanë.